Arritës të lirisë, ndërtues të shtetit, apo ndjenjë që ju kanë harru disa nga bashkëpunëtorët, qeveria pagan me politikë kombëtar po se po, as ju ka kalkulu ndonjëherë, prej se nuk jeni këtu. Bashkëpunëtorët i përdorin vetëm kur kanë për të poshtënuar dikend ose për të lartësuar veten. Është a keni nevojë me ju shpjegu për Kosovën tuaj e tonën. Kosova është më keq dhe më e degraduar se në vitin 1999. Sidomos kjo vlen për juve, Reis Selimi. S'kishe pas lënë askënd mbrapa në parti, që kish pas mendu mirë e drejt për Kosovën që e ke çliru e ndërtu për 20 vjet, bashkë me ata që i keni krah në Hagë dhe disa këto që s'po besojnë. Ju të harruar nga shteti, e shteti është uzurpuar nga disa pakan politik që nuk e njohin as nuk besojnë në asnjë vlerë kombëtare e shtetërore, përveç korrupsionit që e kanë bo babë, nënë, flamur kuqezi, bashkim kombëtar, por asgjë tjetër të hajrit. S'keni lënë askënd këtu, askënd përveç një qeverie që po bën veç zë. Një opozitë të ndryshkur dhe të friksuar përballë këtij huligani anarkist dhe nga panumërsia e saj. Albini nuk është duke funksionuar si shtet i së drejtës, por si shtet i së mundshmes. Po mundet, po i mëshon. Sa t'i shkon, por i çdo është nuk i shku edhe gjatë. Pushtet. Ndryshe për Kosovën, hajme det.